Vazhdojmë këtu me mysafir tjerë të ftuar që i kemi. Paralajmëruam edhe më herët, do të flasim për Ana Vezefi, për premierën e shfaqjes së cila do të jepet së shpejti në Teatrin Kombëtar të Kosovës, me regji të Erson Zymberit dhe cilin tashmë kemi këtu në studio bashkë me aktoren Irena Cahani. Mirë mëngjesi dhe mirë se erdhët. Mirë mëngjesi, mirë se kemi gjetur. Erson, është hera parë që të kam studio dhe po më vjen mirë me Irenën kemi zhvilluar bisedë disa herë lidhur me premierat e shfaqeve me film Irena aktive gjithandej. Ana Vezefi, jeni në prova, falendeshëm që gjithë të kotë jeni këtu, që jeni në blugu në provave, së shpeti do të qëtë premiera, me qëfar date sa? Premiera do t'jetë me datën 26 qërshorë, dhe do t'a ketë pashtu edhe një reprisë nesërmën me datën 27 qërshorë. Përveç Irenës që është pjesë e kësaj shfaqe, cilë që në aktor tjerë, cilë do të kemi mundësi t'i shojnë në skenë? Po, janë edhe tre aktor tjerë, është një aktore e re, Verona Kogja, është Kushtrim Qerimi dhe Ernest Zymberi, normalisht dhe Irena Cahani, këta e përbën kastin aktorve të kësaj shfaqe, e cila, si që thamë edhe më herë, do t'a kejtë premierën e vetë me datën 26 qërshorë. Po, shfaqe është me tekste drama, me tekste Adebond dhe me regjitë Ersonit, mirë po, është një bashkë dyzimi i dy vdekjeve aty të që marrin format ndryshme dhe përmes kësaj përplasje zhvillohet kretë ngjarja. Cili do tjetë roli i Irenës në këtë shfaqe? Unë jam e luaj nanën e njënit prej personazheve kryesore prej nanën e Zefit, Marën, dhe që kjo është, që ka shumë veti, që ka shumë të këmë. Sa ke pasë fështirë me u futë në rëllë, në duke që nuk është, kjo është ndështë ta pjesa ma fështirë, se sa dhe vetë. Jo, është një shfaqës, është një loj i shfaqës në cilën për herë të parë unë e popunaj. është pak ma abstrakte, pak ma eksperimentale, pak ma ndryshe prej mënyrës që shone jo mësu me punu. Dhe më thënë, më zakonisht punoj në shfaqe klasike, kemi po bashkë me Ersonin në gjishtit. Dhe ka shumë pak atë rutinë ndoshta? Po, edhe ka qenë shumë mirë, edhe ka qenë bashkë në gjithësi me punu diqka të re, se dhe teatrit gjithmonë të vynë pak është diqka me pas të re, që me të do një farë freskije dhe me të dhonë pak entuziazëm. Edhe bashka qenë në nashësi me punu diqka në qëtë mënyrë, tre. Ersan, ku e gjete Irenën? Ku e gjete Irenën? Jo, ku e gjete në atë kuptimin pëse vendose pikrisht për Irenën, me që si që tha dhe Irena, jë mësu me qenë shfaqe pak ma klasike, pëse ta mori me andja që mundet me qenë e përshtachme për këtë rralë. Ora, jo në Irenën një shumë moti, në fakt edhe bashkëpunimi i kalumë në shfaqin gishti, ka qenë një bashkëpunim shumë i fryqëm, me ndoj që shfaqa cilin e kemi punu ma herët, po normalisht Irena është aktore shumë e dëshmume dhe me rolet e cilat i ka realizu, ka rrit me kryu një bagaj artistik vajag e interesant, po mu më pëlqen shumë karakteri saj, fizik i saj, mënyra që shkjo e koncepton idejën e shfaqës, mënyra e bashkëmisedimit me regjisorin, ma ndaj shtjelimi, e diri të analizat e detajeve, dhe normalisht pa diskutim ndimën që ajo e jep gjatë kretë procesi shfaqës me idejt, me motivin dhe me disiplinën që ka se një projektorve në është ta më profesioniste që kemi në Kosovë. Përmendëm fillim që është shfaqë që bashkëdhyzon dy vdeket që marrin format e ndryshme dhe përmes saj farë për plasje zhvillohet të tërë në gjarja. Do të nga zbulosh detaj tjera për publikon? Është interesant. Ajo që mu më kalon për shtypjo është që do më thonë teksti vjen për një autori holandez. Edhe autori holandez ingre ose i qetë në pa në platformën e vetë dy në gjarje ose dy rafshe në njërë në anë gjakmarjen dhe ngujimin e saj të kështjiptarët dhe në anën tjetër Ana Frankun dhe ngujimin e saj se që dim gjithë historinë e saj dhe ditarin e Ana Frankut. Këtu dy personajët do të përplasen me zveti dhe përmes copzave të historisë të tyre, njani prej Ana prej ditarit vetë dhe Zefi prej kujtimeve reminishensës do të sjellin në jetë përvojen që ata kanë pasë deri te vrasja, deri te humbja, deri te takimi tyre në botën e përtejmë, me cilën ata vazhdojnë edhe zhvillojnë shfaqen. Shfaqja fillon me vrasja, fillon faktën e këmë thonë me një përshkrim në kanunin e Lek Dugagjinit, në cilën si një udhëzuz, dora cak, i pët se si duhet me qenë një vrasje e regullt në thojza,
në kuptimin që thot vraje me një plomb, kthej trupin në shpinë, bën i za, vendose pushkën te kryet e tij dhe këtë këto udhëzime vin për një doracakut, për një përmbledhjeve të dokeve kanuneve tona, sidomos në një libër siç është kanuni. Dhe mandej kjo rekomandim, kjo udhëzim, kjo doracak vjen dhe e sjell një vrasje në skenë. Derisa shfaqja në fund përfundon me dashuri, përfundon me puthje dhe ky kontrast i kësaj vepre, i kësaj shfaqje vjen bukur natyrshëm në stilin, në tipin kamertal, shfaqja është i tipit kamertal ku publiku është i vendosur në skenë dhe janë bashkëpjesëmarrës në këtë ide, në këtë koncept. Andaj edhe mendoj që kam i ofruar shumë afër publikut, duke qenë se është një temë e cila na prek edhe neve dhe përmes, siç e thash, tregimeve të tyne, ata kanë arritur me kriju një botë plot iluzione, një botë ku janë viktima të veprimeve të të rriturve. Ana Frankun e përmendet sigurisht gjithë e dim jetën e saj përmes ditarit e saj që e ka lënë pas vetes, mirë, por ndoshta është interesant ta shohim Ana Frankun e jetën e përtejme. Është diçka që pikërisht aty e thotë edhe ajo si personazh që është një ditar i pashkruar i saj. Në cilin, megjithse në fund të librit të saj, ditarit të saj thuhet se këtu përfundon libri ose ditari Ana Frankut, ajo prapë ka vazhduar me shkruajt mendjen e saj ngurë dhe në copza. Normalisht kjo është imagjinate e autorit, i cili e sill shumë bukur versionin e anës dhe takimit me Zefin, me një shqiptar në botën e përtejme, me cilt nga një vrasje takohen dhe në fund linë një dashuri me syne. Irina, në ngacmoj fakti kur e përmendet që ka qenë rol pak ma eksperimental, ma ndryshe për këtë roleve tjera, në base kjo dhe do të nashty me domës me pa Irenin tash ma ndryshe prej herave tjera. Mirë, po ke pas në do një pjesë, në një dialog, pjesë teksti ku ke pas pa mundshme me u përshtata dhe ke kërku ndryshime tekstit ose improvizim kushtimisht, po e them. Unë e kom ku do që ka ligje, rregulla që duhen më u thon, unë i kom pakës problem ato, se duhet me imësu mirë për menç, se duhen me u thon mirë, për ndryshë s'ka logik me i thon. Unë i kom disa pjesë ku jonë ligjet e kanunit që thot qështu duhet mu po, qështu. Dhe e kom që aty një problem që bashkë po më bënë shumë, po më kap trema plus kur po mbjen mend që kam i thonë edhe bëtuna që muj dhe me i haru. Mirë, po jo, tash veç jo në pjek ato edhe po shkojnë, po punohet, po thuhen. Ndodh shpesh si në rastin e Irenes kur aktoria ka po thuaj se pa mundshme me e kap një pjesë tekstit, a vjen a lejo ndryshime nëse nuk ndryshon thelbi, kuptohet? Po kuptoj, shfaqja përkësime e këti tekste e ka bo Rutina Basha, me cilën fillimisht para se me përkësy, kemi debatu dhe kemi arrit dhe të një marveshje që shfaqja me qenë e dialektit geg, bile madje edhe në gjuhë kosovaret standardizume, jo shumë geg nishte, për shkak që tema në cilën trajtohet shfaqja është një gjuhë kanonore. Gjua kanonore dihet që vjen prej Veriut dhe jo prej Jugut, pra është geg, është më afërt me publikun tonë edhe si e tillë ju shfaqet shumë ma bindshëm edhe ma bukur t'inglën përmes aktorëve edhe përmes këtij dialekti. Prandaj mendoj që e kemi pas shumë atlet edhe adaptimin ose përshtatjen në momentet caktuar kur ka qenë vështirë, siç po thotë Robi, ku një aktor ose aktore ka më të vështirë me thon një tekst mekanik për mend, i cili e tha Irena duhet me qenë i tillë për shkak të renditjes, radhitjes dhe mos humbjes kuptimit të një logjikeje, jemi mundu që bashkarisht me gjetë edhe ato më bo pjesë të dialogut personajëve dhe me dalë prej mënyrës organike tyne dhe jo me qenë reshtat mësu mekanikisht me cilat atribuot ose artikulohet një mendim që ka të bëj me kanonin. Pra ndaj nuk është shumë e vështirë, gjinën në rrugë, diskutohet, debatohet edhe normalisht logika nuk gëzën mjë upë, kjo është shumë e rëndësishme. Irena, tashë sa vite je në skenë edhe në film, mirë po, ajo pjesë e aktrimit, a është ma fuqishme prej te në premier, cilës do shfaqe, apo në netet tjera? Të pas pra asyshën premierin, në premier është kolegë, profesore? Jo, s'ka lidhja, në premier zakonisht e ki publikun kryesisht qenje, jo njerës e ofërtu. Edhe ka njerë, premiera është si rezultati një pune dy mujsh, ose sa kanë zgjatë provat, edhe është një farë
treme e madhe, është një kondenzim i madh i energjisë dhe din kanjëherë mu të pru në premierë, kanjëherë din që të premiera me qenë, ndoshta shfaqja ma e keqe prej krejt reprizave. Së është një frustrim, një siklet i madh mes aktorve se po del për hirt parë po del në paqa jo, punë e jotja, qa ka zgjatë. Zdo me thonë që jenë premier ma i mire, në repriz ma i keq, ndodhë që repriza din me qenë shumë matë mira se premiera. Se vjen ajo shfaqja t'ju pjek, t'ju rahatu, t'ju e marë formën e vetë, aktorët vishë e mësojnë mo, se kanë sikletin, s'kanë tremion, shumë cikurt, din që ka përbojnë, din që shmusit, shtojnë edhe sen e treja edhe, zakonisht dalin disa repriza jonë shumë atë mira se premiera. Ersan, përsej që në repriza jenë në gjendje me vlerësu ma mirë punën e juj, se si po pritet nga publikut, përderisa në premieri keni shumicën kolegë, publik ma i sinqert janë kjo pjesa tjetër që vinë ditën e dytë ose në repriza tjera. Normalisht, na komuniteti artistik e din që shfaqja, premiera shfaqja zakonisht është stresume, e ngërçaft, është shfaqja e cila ma shumë e tha Irena luhet për një publik caktum edhe pas një punë shumë gjatë, lodhshme, të mundimshme të provave, ajo arrin me përfundu procesin e vetë provuse dhe mandej vazhdojnë me premier. Normalisht reprizat janë ato që shfaqja fillon gradualisht mu pjek, me marë formën e vetë, me marë trajten e vetë, ku teksti bëhet shumë organik i personajëve, dhe cilët nuk janë ngarkum dhe nuk janë stresu me afatet kohore cilat na i cakton teatrit, se këto janë shumë stresu se sidomos me një proces në cilin ne vazhdojnë me punu, ishdo a shfaqjit e tila me pas një kozë gjati pak matë madhë mënyrë që... Sa keni pas kohë për këtë shfaqjit që sa keni për afërsisht? Për jashto edhe kohën tjetër të analizimi debatëve në 7-3 muaj ka qenë kohë e përgaditës e shfaqjës, po prapë se prapë hapsira në cilat i kemi mbajt provat, janë të i pas parasysh rëthanat edhe kushtet që me një kohët shumë shkurt teatri vazhdojnë me realizu premiera të caktume të një pas njëshme, andaj kritë tonë dikojnë që na me pas se cili regjisor edhe se cili ekip edhe se cila shfaqje, me pas atë ngërqin e vetë, në përtham artistik, dhe pa mundësin e tyne për me qenë sa matë lirë në zhvillimin edhe në eksperimentimin e shfaqjes që realizoj. Po, në repriza shfaqja e merë gradualisht formën e vetë, trajten e vetë edhe është shumë ma e pjekun se sa premiera. A keni menduar që Ana dhe Zefit këtë rrugtim edhe për te kufive të Kosovës në ndonjë prej festivalit? Po, pikrisht, në është ta kemi bisedu edhe me udhëhecin artistik, me Agonin, me cilin kemi nda një mendim që shfaqja është tipit që është shumë mobilje, nuk ka skenografi të klasike të madhe, ka ma shumë është loje rekvizitave dhe bazohet ma shumë në tingu që ato ofrojnë zanat e aktorve në artikulimin në mizanskenin e tyne, dhe është shumë let e levizhme. Pra ndaj, po edhe temat me cilin trajtohet është shumë interesante për një publik të huj. Përshkak gjakmarja, ngujimi, mantej edhe Ana Frangu dhe paralelja që ngret autorit se shfaqen mes këtë në dyve, është shumë interesante për një publik të huj edhe mundet me qenë shfaqe që gja interes në publikun e huj dhe do të insistojmë, do të kërkojmë që shfaqja të ftoj sa më shumë në festivalin ndryshme botënore. Irena, krahas angazhimit e Ana dhe Zefi, paralelisht je duke punuar edhe në një tjetër projekt? Po je më e lirë? Jo, që Tash kove të fundit, përmendoj para një a dyave, këm përfundu, këm qenë, këm pas një film të Antoneta Kastratit, Zana, i cili i ka përfundu gjirimet para një jave, në po këtë qashtë, po, para një jave i ka përfundu gjirimet, dhe tash mas shfaqës, shojmë, me bojmë. Filma teatr, ku i gjenë vetëm? Po mendoj... Gjithë kur i gjenë njeri vetën, vërsisht prej rolit. Vërsisht prej rolin, vërsisht prej ekipës. Aktoron në jenë me pranun dhe i rol që nuk të ka përshtatë shumë, po tash puna jote, aktore, duhet me punu. Nuk është puna e roli që nuk të përshtatët, po sa i përshtatë është i roli. Sa të dindimi ju përshtatë roli. Po ka, gjithmon ka roli që diqka nuk e njim vetën shumë mirë, shumë rahat në ato, po. E te i kalonë, do me thonë profesionalizm, të ke fundit ju futbol me luë s'keni. Po një fote, po që kjo është puna e monë. S'keni gjare. Unë juroj suksese në premier, fandirë shumë që ishit me ne. Fandirë që në apire. Fandirë.